Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Alo, mirëmëngjes, zoti Bashkim. Flisni, ju lutem, po ju dëgjojmë. Unë desha me bëj pyetje për zotin Edi Rama. Si e ka marrë Edi Rama se do ta bëjë tonë këtë gjyrotin, këtë Shqipëri kaq vogël, këtë popull kaq i tmerrshëm, kaq fëkasak. Ka si pa gjoj, pa molli, pa puni, pa gjoj. Për çfarë keni fjallën? Këtë të gjemë e menja, edhe si jam mosh menja mërë burë e Romës. A kujtëm se dhe ta privatizuje shtetin e Roma. Edhe kuj ministrë, edhe ministrë jashtëm. Ma një poplë në shqiptarë, kimi tënë, s'kimi nevoj me shku me marrë gjoj, a që në Kosovë. Cokaj, cokaj, shau boj cokaj. Cokaj 25 vjesh, 27 vjesh, dhe të bojë ministrin e jashtëm e ej. Ma një Edi Rama, sot me në ka vo në në veti. Lek për drogë, lek për zezë, shpëj për veti, shpëj për fashit zezë vetën. Lek të asaj linë si ka shonë Fransë, a qënë në Rusi, bon ka Ruse. Për na popli shkretë, pa bukë, pa punë, pa njëmë, pa kur zhonë. Për të bejtën Edi Rama, sa ma dhe zotit ullëm zotë, se për këtë bejtë zotit këna me të hopë forënë. Për këtë besë zotët këna më të hupë. Kemi mbritur kështu në pjesë më të rëndësishme të emisionit tonë. Të rëndësishme e bën pikërisht zëri qytetarve përmi të gjitha problematikat që sjellin qytetarët në këtë emision. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje, zotë Bashkim. Urdhroni. Urime për emisionin. Faleminderit, urdhroni, lutem. Gjithë latë, duhet të them, në qoftë se Shqipëria do të ecet me këtë politikë dhe me këtë spot zgjedhor, unë temë se nuk ka kur për parime. Folën në zëri Amerikës ose aja ambasadori Amerikës që Basiru u arestu aje Klement Balili, folën që kush e ka radhën. Po ishte një mesaj i ambasadës Amerikane që përfundon të me këtë pyetje. Unë temë se radhën do të ketë i dhërmeta. Dhe Ibir Meta, mesa ndjekun kështu si personisht, tem që nuk ka paguar akoma atë vazhdo që theu në parlament. E theu një vazhdo, të faktën 30.000 lek bënda e o vazhdoa, vaj kur e theu që mori fuqin në dorë, edhe kaloi mbi i ata dhe shkoj e theu. Strumbullari i gjithë të kënqeve në Shqipëri, i gjithë të kënqeve në Shqipëri, është Ibir Meta, i falemderit. Vazhdojmë të presim telefonatet e tjera, ku unë juftoj të sjellim problematika nga jeta qytetare. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes. Unë e shikoj në këndërveshtrim tjetër të si shikon popullin, jo si shikon popullin, jo, që në të shetë të tonë. Po, cilën, qëfar problemi shikon një këndërveshtrim tjetër? Jo si e jo gruja dhe si e i kifatë të stëmë vaj që një meta për esha i. Se më dhajë që nga Ilir Meta, kurse Edi Rama që nga gje. Si shikojmë në demokraci, në kapitalizm, nuk ka falindejë, si kam suhe në rogja ka. O që do bëjë Edi Rama, a manë që do bëjë që Edi Rama për popër, nuk është këshu që do bëjë Edi Rama për popër, nuk ka fajë Edi Rama fare. Asë njës ka fajë Edi Rama, fajë në ka këtë popër, që është dele. I pa pik tupi dhele aty e flet, e ka gjithare e që të bejnë i rama. Në kapitalizm, po nuk unë gripe të qohesh, të bësh protestat, në zrejnë, nuk ka asë i gjithë në popullës, dhe ka për pakej, të të bejmë shumë, se e njëhë me ndërvejnë e popullës e kushishe. E di shumë mirë zë që popullë jemi ne. Ne jemi popullë që i korinë së ndërbeut, që popullë i ka vratë vlaj vlanë. Nuk jemi popullë me. Po gjithë të skandale që ka ndodhën Shqipëri dhe popullëri, një karakter, që përthem, zi si ta shpjegoj, një zero mentaliteti popullit. Që që këshu? Po të ndodhin në Gjermani këto, këto që atë që ndodhin në Shqipëri. Reagon popullit. Reagon Greqia. 10 vjetë ka që ka vdekur djali, aji 16 veçar që vrau politi i patashje. E të nunë me bërgjit për jeshtë politit. Reagon vitë për viti i për vitin, se ka që fare, një ka finën. Me që do bende me këta shandava e gjinë, me këta popullit që kemi ne, që për qështë këtë popullë do të krijeve, zasë majnë, asë bjafë. Popullë do të këtë opositarë, kërkoj që të përshupë. Eshë Amerika, për që të themin e Amerikë.
dhe kërkon si të përqis gjera. Neve më dalim pazaj dhe tim kafe, e si gaj na. Aty, grijen studentët, grijen studentët. Kuj kanë prindit të studentët, kuj kanë vlezit të studentët, kuj kanë motrat. Nuk e shua bashkim, në falë se të shqetsova të mbata shumë vaj, e? Jo, jo, s'ka gjë, ju thatë me limit të uaj këtu, në emisionin tonë të hapur për të gjitha këndvështrimet. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem. Po, për shumë të gjojmë aty nga dameve. Kore, faj kryesor, këtu e ka Sali Berisha, Ilir Meta, dhe ai Lul Basha që vau katë vetë aty në gatave, s'ka dhënë mogari akoma. Qa do dhe qa do majnë ai? Qa do bëj ai Ilir Meta që ai dhe që Lul Basha që thot do bëj, procese, procese do bëjsh? Procese, se më do bëj? Ai rukesh! Tani, tani qetësoj, qetësoj njërë, qetësoj vëlla, pse në nxepesh? Pse nervozohesh në këtë mënyrë? Sa prishet e fjallorin, apo jo? Pështë lërguar qytetari, vazhdoj me të tjerët. Ishte i dëshmisë se si politika i trazon gjakrat. Urdroni, mirë mëngjes. Ishte i dëshmisë se si politika i trazon gjakrat. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Alo. Po ju dëgjojmë, flisni. Ore, me Ilir Monika Balili do vetë qeveria, ja, jo shvedira, men, po... Që do vetë me Balili? Ilir Meta Balili me Berishë me Lurë me gjitha. Që që këshu do vetë me popë vëshqitar? Këte kisha, miru pashim. Miru pashim, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Alo. Flisni zonjë, urdroni. Jo, zëti bashkim, kam një problem që, kam një problem familjar, me intereson politika fare. Doni t'ja besoni këtë problem familjar publikut? Flisni. Një sekundë. Kemi blenë shpia, që në 95, 96. Po. Do me thënë si të bëjmë gjithë të pjesën për para ishe me një dhomë, me një kuzhinë. Edhe tani personat kanë ikur, nuk dihet nga kanë vajtë, një s'kemi asë leta, s'gjë vetë një letër këshu nga komuna që ka firmosur kryetari, sekretari, që ka qleke një dhenë, ka qleke bëmë pazari. Edhe tani gjithë gjerat nga vinë e emë të botit, kemi bërë shvijat me drita, me uje, me sera, si do bëhet? Nuk i keni registruar në emërin tuaj. Ku t'i gjerim e personat tani që t'i marim, që t'u marim firmat? Po ju, nuk i keni bërë blerjen të noteri? Po s'kemi bërë që mërë, do gjenë vjenë e mërë tia, qatë bërë unë kemë noteri? Jo, kur keni bërë blerjen e shpisë, si e keni bërë ju? Jo, në ka i sa erdi personi, e shiti shpinë, dua ka të lekë, i dha shlekë, bërë... E, pa ja, kjo është gabimi që keni bërë, se përta kështë bërë të noterit, që shka do t'ishtë zyrtarizuar pastaj. Po më pas, pas i e bletë, ju nuk u paraqitët në atje në zyrën regjistrimit që të regjistrojnë emër tuaj? Jo, jo, asë një... E, po i keni bërë gabime të cilat janë me pasojat këto gabime. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Do flisni apo jo? Alo. Flisni pra zotri, urdroni. Alo. Urdroni, zotri, flisni. Mi rullë një zërin e televizori, se si që shikoni për nga trojemi, pa. Ule kam televizori, ullë, ta një kapa. Urdroni, flisni. Ale, di për qa shumë për këtë protestën që ngrejt Lul Basha. Pa? Për protestën. Pa. Ale, për qa të bëhet tja protesta për Lulin, për Monikën, që zdi Monika me Lulina? Ale, ma më hapiti, po Lulin e provohë, mje 4 vjetë, vetën voli, dhe asë që këtë zëri, Monika po... Ti e di me balile dhe shtër balilat. Për qatë bërë që protesta, dhe bura qërë? Po jore, jo se janë të mirë ta. Jo se janë mirë ta. Dhe këta mender një mut janë po... E të një zgjidi fjallet, po fletë para publikut. E më falë, se... E për të parën e kërkoni ndjes, po. E, për kërkoj falje, të thashtë, më falë, thashtë. Po, urdroni. Qik moshe madhe e mine? Ja, pa moshe madhe nuk do të thot, do të thot që jemi i pjekur, apo ja? E mirë, mirë, e prishim atë ati... E prishim dhe e mbyllim tani, vazhdojmë me të tjerat. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Flisni, zonjë, urdroni.
Ju lutem flisni, ulni zërin e televizorit dhe flisni. Alo. Do flisni apo jo? Po. Flisni pra. Një gjë, na po flasim për shkollën Marie Kaculini. Në Durrës, po. Po. Tash ka hi për 3 vjet që po, atëre e qartë, është një problem që është ngritur në emisionin tonë, në gazetarët tani kanë ndjekur, në datën 4 shkurt është premtuar që do të hapet kjo shkollë. Faleminderit. Vazdojmë me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes edhe njëherë. Një çdo ditë emisionin tonë. Po. Por nuk e kuptoj se sa halle ka populli. Edhe i shfaqen aty ke ju. Po a mori një përgjigje? Vallë. Ja, sa po morën një përgjigje në këtë moment, një problem që ngritën për shkollën Marie Kaculini në Durrës. Shqyr që u realizua jo, po populli është krejt i varfër. Pushtetarët vetëm po pasurohen çdo ditë. Po. Bojnë aty si kur zihen e hanë e pinë mas shpinë së poplit aty. Masaneja të telefonus që flasin në atë mënyrë të shajnë nanen. A, kanë nëjë pike edukata ato ajo? Kërkuj, jo, bashkë, apo ramës, apo dikuj. Sigurisht. A kanë nanë shpia, motër, a kanë. Nuk e kuptoj si e bëjnë një gjatë tjilë. Qartë. Pra, ashtë mas e qartë se pushtetarë vetëm po pasurohen për veti. Jo për poplin. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Vazhdojmë të shfrytëzojmë minutat që kemi në dispozicion për problematikat e jetës qytetare. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje bashkim. Ulni zërin e televizorit nëse doni të vazhdojmë bisedë normale. Jam një qytetar nga bashkia Prejs. Nga Prejnjës, urdhroni. Flisni pra zëtëri. Jam i detyruar të ndërpres të bisedë për shkak të mosbatimit të kushtit teknik. Qytetarët që presin të dëgjojnë dhe të komunikojnë me mua nëpërmjet ekranit, gjithmonë do të ngatërrohen dhe në bëjnë një bisedë jo normale në emisionin tonë. I lutem të gjithë atyre që do të marrin telefon të komunikojnë me mua nëpërmjet telefonit si me një telefon të zakonshëm. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Jam i dëgjuesë nga Dumreja. Nga Dumreja, po. Qa u bëmë ato parat e duanit aty? Ala, s'ka fillu, na i makinë duket rralë. Vjen, bënë ca pagesa dhe pastaj lërgojnë, e? Po. Po u kisha i halë tjetër. Urdhroni, flisni. I kesh të tërmetit kemi marrë vetëve me i mes në thonë hasi gjëma. Sa është vlerësuar shuma që do të merëni? 11 milion. Sa keni marë? 2 milion e 700. Dhe qëfar ju thonë, sa keni për një kohë që prisni këstin tjetër? Në kemi 20 që kemi marë rikës. Pra një zile alarmi për ata që duhet të shpejtojnë për të dhënë parat që takojnë qytetarve. Vazhdoj me të tjerët. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Përshëndetje, zotë bashkim. Mirëmëngjes. Më dëgjoni? Ju dëgjoj, dhe publiku ju dëgjon. Po, unë do flasë qik ndryshe si tjere, për shumë se kam mendim tjetër. Ka, urdhroni. Unë mendoj që gjithë kjo luftë që bëhet mediatike, parlamentare, drejtë që e tanë, unë mendoj që kjo është luftë vëtë së bandash kriminale. Absolutisht asnjë nga ato nuk është për popullin, dhe foli njoni që shahë popullin. Nuk ka popull më i mirë e më i dashur se shqiptarët, i rrujnë tradita që bota nuk i kanë, që ta kështë zili bota përsa tradita që kemi ne. Pa ne, këta që shajnë shqiptarët, që thonë, lëllë i fjallës për shqiptarët, zotin bashkim, mos t'i dëgjoni, mëllë në telefonin se janë, nuk e disha njëre, këta dhe i herë, po e përsëris të më dëgjojnë ato që së më kanë dëgjuar. Kjo është vetëm se luft bandash, faleminderit. Faleminderit edhe ju që sjeni dhe ju mendimin tuaj këtu në emisionin tonë të hapur. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Flisni, zonjë. Zonjë, flisni. Alo. Do flisni apo jo, zonjë? Po. Po flisni pra, qëfar prisni? Unë jam në Kuçova.
Po, dhe çfarë problemi doni të sillni? Unë dua që me politikë, mos të merren me politikë, të hapin punë për popullin. Jemi të tërë pa punë. Po. Pra ka disa probleme tepër të rëndësishme, të cilat me të cilat nuk po merremi, thonë jo. Po. Kartë, unë ju falenderoj që sillni këtë në mënyrën tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Alo. Flisni, po ju dëgjojmë. Mirë. Urdhroni, lutem. Dukin e mira? Mirë. Po bashkim. Po. Bëni një emision për punë, më bëni një emision për punë me ti. Me Diramën do bëjmë shtetë neve. Me këto ajtuta rrugëve, policia rrugëve nuk bronë fare në për rrugë, në për rrugë, në për dyqane, në vodhë, në ropën. A më kuptonë? Jo kuptoj shumë mirë. E kuptoni mirë, po bëni një emision për të punë, bëni të emision e këtë fare. Po hapra silni ju informacionet e kësaj gjë, ja në emision jemi. Po në emision, po policia nuk bronë fare. Pse, keni pasur në një ngjarje? Po, kemi pas ngjarje dhe ohoho. Dhe çfarë ka ndodhur? Dhe çfarë ka ndodhur? Me këto banditat. Rrugëve me maska, gjithë ditën, gjithë natën rrugëve me maska, në përrurë, në përrugë, në për dyqane. Nga Durrës jam unë. Qartë. Dhe unë ju falenderoj që sillni në mënyrën tuaj dhe ju shqetësimin tuaj dhe sugjerimin tuaj. Urdhroni, mirëmëngjes. Bashkimi, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Nga Greqia po flasim. Nga Greqia, urdhroni. Kam një problem, jam një qytetar në Shqipëri dhe banoj në Fier. Po? Dhe kam këtu e 10 vjetë që më sërolasim me dokumentat e shtëpisë. 8 vjetë në kone demokracisë me demokrate më sërolasim të alurizmi. Tani me socialisten në tapisë. Po? I kam paguar të gjitha, ipotekën të gjitha dhe kam ardhur në vit në birë 10 herë. Nuk e më thonë, nuk është drejtori. Sot kanë larguar juristin, kanë larguar të tëra. Jam një qytetar që marë 30 euro në dit dhe nuk ja dalë dot me rrugën latë e poshtë. Si do veri halit toni në që ne refugjatës që vim 10 herë në vit për një cop dokumente. Po, kritika juaj... Mutë në jatë një përgjigje kërë kryeministri që nga ka ardhur dhe ishë kryeministri. Po, se besoj se këtë përgjigje duhet e japi kryeministri, duhet e japi drejtoria Luizni, drejtoria përgjishme e Luizni dhe drejtoria rejonale, apo ja? Ne, o mosh, gjithë mosh shkakojnë drejtorat e Fierit. Qartë dhe shqecimi juaj, vazhdojmë të shvizojmë minuta që kemi në dispozicion. Urdhroni, mirë mëgjes. Gjes. Urdhroni. Ha, do të folë me bashkimin. Po bashkë po flasim, zotëri, urdhroni. Po me bashkë, mi mjes bashkim. Urdhroni, flisni, ullë një zërë në televizorit, se si që shikoni, po nga trojemi, e? Po, mirë mëgjes, mirë mëgjes. Mirë mëgjes dhe njerë. Po, ajni mirë. Mirë, urdhroni. Urime për emisionin. Qëfar do themi në këtë emision? Po, unë i bëjë thirë e kryeministrit. Po. Që ti shofi këto njësit, që nuk ka vu dorë kërkon, janë vetëm partijake. Gjdo vend pune vetëm me parti. Jo me drejtësi. Po, ky është konstatimi që sillni, apo keni pasur përvoja që keni mbritur në këtë konkluzion? Jo, përvoja kena pasna, por nuk menej për vete unë tërse se kam marru bon, por menej për të ardhme në fmive. Po. Po. Jo për tjetër. Qartë. Po, nuk i barë kryeministrin nëjtë, po i bëjnë të poshë këtu, të skortat, të lullat. Keni në një kritikë konkrete për në një sportel shteti? Po, sportelet e shteti që do janë brase, nuk... Se kur flitë kështu... Janë me kualifikim me shkollë kualifikuse... Se kur flitë kështu në përgjësi... Nuk mërë mos akord për t'i futë më bonë.
Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju në mënyrën tuaj problemin dhe shqetësimin që keni. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni, po. Mirëmëngjes, zoti Bashkir. Mirëmëngjes. Kam kohë që këtë ju kap, po s'po ju kap dot. Urdroni, tani që të bëjmë bisedë normale, mos dëgjoni vetën televizor ose largohuni nga televizori. Normal, normal. Shiko tash, unë kam një problem. Cili është problemi? Edhe ky problemi im është problemi i zgjatur, bëhet fjalë disa vite, nga 2007 deri sot. Po. Edhe si thoya shumë procese gjyqësore, kemi arritur në konkluzion që kacën në pronësie dhe u bë ekzekutimi me zyrë mbarimi. Edhe për këtë falenderoj komisariatin numër 6 i shtetit dhe pati një bukuri, domthonjë një shembull konkret komisariatin numër 6. Ëh? Dhe ishte domthonjë diçka që un kuptova që ishte krijuar shtet. Tani dua të them diçka tjetër. Çfarë? Problemi vazhdon akoma çrimi i pronësisë. Unë kërkoj që edhe siç punoi komisariati numër 6 duhet punoj edhe prokuroria. Është një korrupsion i paparë. Dhe kërkoj institucionet të marrin kontakt me mua, jo me palët kundërshtare. Don unë që bëj denoncimet, duhet të më thrasin mua dhe të jap unë argumenta, prova për këtë problem, se kam domthon vit 2-13 vjet që vuaj me këtë pronë. Dhe domthon më kanë shkatruar, më kanë thënë 100 vjet më mbrapa. Aty ka punojës gra, burra, shtatzan, gocatreja se ka rroba gjepsi. U duat të shtroj atë pjesën që të kalojnë njerëzit si qytetar, që siç vinë, ikin në shtëpi, nuk blen më valla. Nuk ndalen me bot punime bërbërës. Para ju lutem institucionet të tjera, si që punoj komisariati nëmër 6, punoj në institucionet tjera. Ha. Kam bërë disa në kalzime në prekurit, prekurit e i pushon që është. Është diçka që në qifet dikush, do jetë da i me një peshku malë si sot a i Amerikoni. Qartë, të dhe mendimi juaj dhe shqetësimi që keni. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Flisni pra, urdroni. Do ta përshkruaja këtë. Flisni pra, zotri. Këtë me një tregim kështu. Se populli është i sakatuar tani? Po? Nga bandat në ana figurative them, edhe ka shkuar tek spitali qeveris, edhe gjithë tani ankohen se u dhëmin plagët, o doktor ma shëro, mirë se më dhëm këtu, më dhëm këtje, disa veni thonë doktorit do të vrasë pos ma shërove, disa thonë mos më kap aty, disa këshu. Të gjitha këto plagë që ka marrë këj popull dhe që tani dhëmin fort, janë plagët e marra nga banda e Sali Berishës. Kaq kisha. Kaq, vazhdoj me të tjerë të tëra. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Po kam një të vjetër unë, dëgjoj. Po dëgjoj bisedën tuaj atje, ju lutem flisni, jemi drejt për drejt. Tre presim dikë tjetër që është tek telefoni kur i bie telefonit për ne. Urdroni, mirëmëngjes. Alo. Urdroni. Flisni ju lutem, po ju dëgjojmë. Alo. Po ju dëgjojmë zotri, flisni. Ta bode. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem, flisni. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam një qytetar nga Tirana. Po. Ulni zërin e televizorit. Ju kapa, domethënë telefon. E po që të vazhdojmë bisedën, ulni zërin e televizorit. Po, po. Urdroni. Flisni.
Jeni shumë i nderuar. Urdhroni. Jeni, unë kisha një problem, në fakt kemi që në vitin 2013, që kam vajtu në policie dhe nuk kam marrë zgjidhje. Kam vajtu në çdo institucion policisë. Çfarë problemi keni? Keni në... Aty, ne nga kam dollur vjedhje, nga fute në shpi, është një të merë, është një të merë. Mm-hmm. Jo gjithë populli është i keqë, po ka të bëj komëshi u keqë është një të merë. Mm-hmm. Kështu që... jam dakord në atë parafolsin që nuk është gjithë populli shqiptar i keq, po ka të qive të mirë në këtë vend. Prandaj lutem që në ke rajonin nr. 4 nuk më kanë zgjidhur problem dhe kam vajtur dhe ke drejtori policisë, kam vajtur ke drejtoria përgjithshme, kam 5 vjet që shkoj. Ka mundësi, ka i kam shkruajtur letër edhe ministrave. Edhe dua të takoj këtë ministrin, po se kam takuar, ju lutem më ndihmoni. Ministri e brendshëm. Kam i kam shkruar letër edhe ministres së drejtësisë, edhe më tha, më ka kthyer përgjigje po nga ministria e brendshme jo. Ja, ne mund të ndërmjetësojmë nëpërmjet zyrës së shtypit që t'ju vi një përgjigje për letrën që keni shkruar. Po, faleminderit se kush kanë vajtur dhe nuk, domethënë, kanë dashur të takoj edhe ministrin e brendshëm aktual. Po nuk e kam takuar, ju lutem mund të më ndihmoni. Shfrytëzojmë dhe këto pak minuta të tjera që na kanë ngelur. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Bashkimi do flas. Po bash po flasim zotëri, urdhroni. Ne as bashkë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni pra flisni. Do flisni apo jo? Përsëri njëjti problem teknik që nuk respektohet kushti teknik në komunikimin ton normal. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, urdhroni, lutem. Kam problem. Po, flisni. Largohuni pra nga televizori, zotëri. U bëm të mërzitshëm duke thënë të njëjtin gjë. Ose ulni zërin e televizorit tuaj. Bëjmë të mërzishëm dhe emisionin kështu, apo jo? Sigurisht, sigurisht po. Urdhroni. Flisni. Jena të pa punë, nuk e di si po, këtë problem kisha, këtë që është e problem, se për këtë qeveri si kena na jena të marum. Pra dhe thoni që jeni i pa punë dhe i pa shpres? I pa shpres, ama, jena të marum fare. Për keni kërkuar punë, jeni regjistruar në zyrat e punës? Po, jena kërku punë, jena qenë 6 mujtë këtu të rruga Arbrit. Po? Edhe këtu në ka shkëpu të ashtë s'ka punë. Në dimë në ekonomike, po në e ka neqër, edhe në të pa punë. E që zonë e flisni? Zonë Bastari, për në të lajti. E zonë Bastari, po. Në falenderoj dhe juve që ke në halin tuaj ja besoni publiku të mazë të këti mëngjesi. Urdhroni. Alo. Mirë mëngjes. Mëngjesi. Urdhroni, lutem, flisni. Mëngjesi, zoti bashkim. Po ju dëgjojmë. Ka Rësheni telefonem. Nga Rësheni, po? Këtë gjëra dhe shëndaj me ju. E para? E para është për qështën e invalidve. Ta invalidet për shumull për trau, këtu që është vërë trau, pagesa këtu në Kalimash, nuk paguin taksë. E kanë bërë taksën zero. Po. Dërsa aty ku invaliti shkon më shumë në për spitale, për shumull, në spitale në Tiranës, që sotë në Lezhë, në Shkodë, e që të ne, paguin 1.000 lekshën. Madje kësë në të rionë, paguin 1.500 lekë për orë. Për parkimi, po. E dy të flasim, kjo ishte personale, të shqipër flasim për atë përgjishme që e kemi mbarë komtare, që të flasim për këto qeveritarë dhe tarë. O e im dakord, ashtë dhe te për demokratike, që të shkërish në përpërtesat, marë shkërish në përpërtesat, të përshkërish zërin të në për para njëzë. Por, nëse fret dikush që unë të shkërin protest, kjo më duhet të nëshme, pëse duhet shkërin protest për ty, më falë që për të krasë për ty, për diga të tjere. Unë duhet shkërin protest për vete. Pëse duhet shkërin protest për Ulbashën, apo cili të qofë, s'ka në kemë, nuk duhet krasë. Shkërin protest aty unë, dhe pas taj nese, pas nese, unë për të njëtën muzikë kemë, dhe tjetë nga rikë në rëhaqë. Kjo më duhet e pa drejtë. Por pas tjerave, edhe to sharet që banë, jo, po kjo është jullë, jo, po kush qenë ka të gjithë shahen, dhe nese aj përshafuat, kjo hidhet poshtë. Dhe unë ju falenderoj që si një këto menimin tuaj në mënyrë të sinqertë. Urdhroni, mirë mëngjes. Nga Lidhi Mërënjës 24. Lidhur jemi, pash po bisedojmë, urdhroni. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, zonjë, flisni. Po vetëm për Tiranën e që këj emisioni?
Kush tha vetëm për Tiranën? Ju nga Pamjeni. Ka vingaresit, ju lutem. Po? Ka vingaresit që se ashtu, ne jemi larkë. Po flisti pra. Flisti pra, jemi drejt për drejt me publikun, po na dëgjon edhe këtë dyshimin tuaj, që është i pa bazë. Ashtu, po, pandaj po sen që nuk jemi vetëm për rrethin e Tiranës. Po flisni pra. Atëre flisni pra, nga Merni, nga çe qyteti? Ne problemi kemi me këto tokat e kemi. Nga çe qyteti merrni jo? Ha? Nga qa qyteti po merni? Nga Erseka. Nga Erseka, po flisni pra. Po, ju lutë, mama, në ndimoni me të tëre mënyrat me të që kini vetëm për Tiranën. Pra, vazhdo në ty dja vazin vetëm për Tiranën? Nuk e di gjoni emisionin tonë që marri nga të gjitha qytetet? Po, nga të gjitha qytetet, unë po flasë direkt me bashkimin e. Bashk po flasim, e që keni e hutuar fare, zonjë. Që në pikë të mëngjesit me këtë hutim nuk fillohet dita. Ishte dhe telefonata e fundit për ditën e sotme, të njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.